Përshëndetje, sot doja t'ju tregoja në detaje modelin e pushkës Labrax Dard. Labrax me këtë model ka sjellë në jetë përsëri legjendën e peshkimit në ujor. Kush ka kush ka pak eksperiencë e di për çfarë bëhet fjalë. Pushka është me shtizë HRC, mekanizëm inox dhe vjen në dy versione. Vjen dopjo lastik me kokë të hapur dhe versioni tradicional me lastik paralel. Gjitha janë me lastik prime line. Nëse doni të bëni një peshkim, domethënë të peshkut bardh, koc, saragenj, levrek, qefull, Dard është pushka ideale. Është shumë e manovrueshme, me një dorezë shumë ergonomike. Ka për t'ju dhënë rezultate me këtë do ta keni vargun plot.